Bas izolimit të Berishës në shtëpi, çështja është kush do ta drejtojë partinë nga jashtë. Dhe ti e di që në politik ka ambicie të mëdha, ka thika mbas shpinë në kuptimin metaforik të fjalës, ka makiavelizma të papara. Dhe un kam vërejtur edhe nga komentet dhe opinionet dhe edhe nga kontaktet që kam që ka 2-3 persona të spikatur të cilët mezi po presin që të marrin partinë, domethënë pjesën që drejton Berisha në dorë mbasi ai të izolohet në shtëpi. Mos shikon nga Noka, se Noka e ka për shkak të detyrës atë. Noka është personi që do tentoj të hyje të dalin në shpinë e Berishës pa fund. Tani, në qoftë se policit e dera do ta lërë apo jo, kjo është një histori që do e ndjekim. Noka, ne e dim që është dhe, edhe njëri aktiv fizikisht, do tentoj të hyje. Ose, si pas asaj që mendoj unë, do të dalin letra ilegale nga shtëpia e Berishës. Ka celular, duke përdorur, tani, përsa i përket, celularve, nuk e din këta, po është marrë mas dhe janë vënë, janë instaluar zhurmus. Por kom, po më ngjesh komunikim. Seriozisht? Në afërsit të apartamentit të Berishës. Vetëm ta adoptoj Nokën ai që ty si i familjes. Në mënyrë që të bëhet e pamundur, domethënë do t'i presin internetin nga gjitha anët. Do bëhet çështë e mundur që ta shurdhojnë sinjalin që Berisha të mos komunikojë me internet, sepse po të shikosh ti atë pjesën që kanë nxjerrë aty, atë kërkesën e prokurorëve. Qëllimi i tyre nuk është vetëm ta izolojnë Berishën në shtëpi, por është ta ti ndalojnë atë komunikim me botën e jashtë. Përveç atyre që bashkëtojnë një banesë me të. Nuk ka shumë qartësi. Nuk mund të jetë Noka bashkëtues me Berishën. Jo, jo. Bashkëtuesit janë familjarë. Çfarë do t'i ndalojnë komunikim? I ndalojnë komunikimin me njerëzit, me persona të tjerë. Noka nuk e takon dot sipas asaj kërkesës atje. Jam shumë dakord me vetë. Nuk komunikon dot. Nuk komunikon dot. Tani nga do t'i marrë udhëzimin me praktikë si me Trumpin për shkakun që më thënë. Ket nuk ke të drejtë të bësh deklarime për gjyqin. Po i bën ai paguan dhe çopat. Nuk ka rëndësi, është tjetër histori. Tani un po them këtë. Mu them çfarë vendimi merr këtu. Tani këta do e drejtojnë me kokën e tyre. Do tentojnë që me dobësimin e Berishës të marrë dikush prej këtyre fuqi për të marrë partinë. Pra deri ajo që thua që është normale kur dobësohet mbreti, oborri fillon dhe glon se kush do e marrë pushtetin. Dhe e treta, apo do të kenë mjete për te teknologjisë, e cila do të bllokohet, janë po instalohen dhe janë instaluar aparatura përgjimi rreth rrotull apartamentit Berishës si të futet në një lloj shuaj të sinjali apo aparatura zhurmus, pra, si që i kemi neve më qenë, po mund të jenë shtuar. Ore, po se këta mos u habisni kohë, i kemi neve në për këto sallat e provimeve kur duan që studentët mos kopjojnë, vëmë nga ato dhe ikën celular, ikën valët e internetit. Nuk është ndonjë habi e madhe. Sidomos, pastaj kur ketë ndërkombëtar nga mbrapa që mund të vënë antena të mëdha parabolike, që të fikin. Por tani e gjitha rezistencës kjo. Pra, ti thua dy gjëra janë, para punës do i bëjnë pamundur Berishës komunikimin, po, dhe tjetra do filloj, le të themi, dhe do ta oborrit. Dhe do ta shurdhojnë dhe teknologjikisht. Jam i sigurt që Noka do filloj, Noka është një nga shkaqet e detyrës. Oborrit nuk e pranon. Po jo, po Noka le mos ta pranoj, por ne kemi analizën tonë. Në çdo organizëm politik dhe pushteti, pol pushteti që thua ti, në momentin që goditet kreu, ata që janë afër ti dhe që pretendojnë të marrin stafetën, do të lëvizin. Kjo është e sigurt, pak po e sigurt. Nga pas nesërën do kemi prap mundësin, do vim në studion tënde, edhe ta, të bëjmë analiza. Diskutojmë këtë. Është faqur e bia e Berishës si një loj pasarse ti qoftë edhe morale në qoftë jo politike, Noka është një nga pretendentët ja. Për arsye të rolit që ka, sepse është numri 2 sekretar përgjithshëm, janë dhe dy të tjerë që emrat e të cilëve unë nuk mund t'i them dot sot, sepse pastaj nuk dua të krijoj edhe situata më delikate nga që ndodhen këta si organizatë politike. Okay.